Shall we begin? Let's begin now. Para se me vazhdu me uthu me këto pak me këshin qytet se sa po na respektojnë atë rotacionin e këto si detyr kër jene, unë i kam do pytje nëse ka mundësi. Se si ke shumë e ronë kë ka mëre kjo? Po e ronë, është e ronë. Për mbrojtje? Po kjo për mbrojtje të zjarë fiksit. Mirë. Nga lëndimet nëse mi marë në kohë. Në sfidat e ashme sigurisht këmë e pasë të zjarë fikse. Një shishe bombë me lënd djekëzët quet, Kulitov, Lamborghini apo Molotov? Molotov. Molotov, është qyrë? Molotov. Mirë. Molotov. Veç edhe Lamborghini ka zani farë bombë është. Vallaj, po, është. Hajde, suje një. Molotov. Faleminderit. Ska përse. Bomboj gazi. Bomboj gazi. Me bo naj palacin, naj zandeshvija. Po, Kulikov, Goldkadash, Lamborghini apo Molotov? Molotov. Goldkadash. Goldkadash është. Sa është temperatura normale e një njeriut? Temperatura normale e një njeriut është 36 deri në 38 gradë. Deri në 38 gradë. Deri në 38. Sa duron një njeri? Po një njeri mundet me duru te është fjala te foshnjët te 42 gradë. Kurse i rriturin nuk mund me duru temperaturës deri në 42 gradë se mund me fitu në ndjekje të trurit ose në ndaj pasoj në ngërçë në ndish. Po në varet çon njëri të senun. Varet çon normal. A çdo njëri. Komunizmi kokrejt. 40 dhe në... Kësa thonë... Manë... Shkësha thonë, valla 40 se nga kërsa trune. 38 dhe në so? 36 dhe në 38, bravo, mire. 38 dhe the të funde. Kërëja ditëm. Kryesurja the. Temperatura normale 38. 38 mas shumë dhe, shumë mirë. 37. 38, po mirë, 38, 78, mirë është, afërsisht ashtu. Po mbi 40 është edhe prumë. Mbi 40 është edhe prumë. E di, mbi 38 bile hes. Se da hes, po. 36 dhe në 38 është normala që është mirë minet konstante një njëri. Repeat, this is not a drill. Letra prodhohet nga plastika, guma apo druri? Letra prodhohet nga druri. Druri. Plastika. Ka plastika? Prej kujna dje më bot? Prej drurit, let's go on. Drurit. Po. Letra? Sa e di prej plastikës? Prej drurit, në fakt. Okej, prej drurit. Plastikës kam të zumë që tash për mundon e me bodhe ase, po vidi dje. Drurit. What up? Fjallë e ujtë popullore thëtë, pytë njëmi vetë, e në fund bëjë si thëjmë prendret, shok, naj kushere, apo bëjë... Si dish vetë. Qysh dënë vetë? Si do vetë. Si di? Si din vetë. Si din vetë. Vetë njëmi vetë, pytë njëmi vetë, e në fund bëjë si thëjmë prendret, shok, naj kushere, apo bëjë si din vetë. Si dina vetë. Si di vetë. A si di vetë, a si thëjmë prendret? Si di vetë. Pytë njëmi vetë, edhe bëj Qysh dënë vetë? Nuk është të dhja popësionet, për qatë të vetë? Si dënë vetë. Qysh dënë vetë? Uaj, me ditë se këshon vetë, pa? Pa dënë, pa me kënë ditë se këshon vetë. Të regëm, apo e një... Borët e për moshët. Në fotografi, kush është? Shote Galica. A e dhe në emre në vërtet të shotës? Vërtetën? Si asë di valla. Nuk e di. Asë ke dëgju që ka emrin ndryshe. Shote Galit. A thup se ka me shot Galit. Pse ka emrin?
Ja, se kesh edhe në komenu që kom pas emrin Shët Galica. Po e zbulova që ka emrin Qerime. Qerime? Qerime e kesh pas emrin. Se di sigur ta është kësës. Se din sigur ta. A e din emrin në sajtë vërtit? Jo. Shëja bës? Jo. Nuk e din, veç e keni si Shët Galica. Shët Galica. Po? Shët Galica. A e din sigur? Po. A e din se ka emrin në vërtit Shët Galica? Jo. Se din a? A e ke dit gra? E kum dit e ofësarru. A të nimoj me që? E? Qerime, bro, qerime e ka pas. Shët e Galica? Shët e Galica? Qerime. Qerime, po. Shët e Galica? A e din amren e vërtet saj? Qerime. Kusht kaldoj, kusht e ditë? Teja, ikja ajo. Qerime, mirë. Pa e, qëtu po duke të cifë? Burë, po Shët e Galica, o kjo. Shët e Galica, valla nisim burë në të e në kongë, kjo ka luftu ma shumë se burat. A e din e amni në vërtet, coj? Nga ku marru se e këm di. E këm di, sigurisht në shkollë e këm di. Tamon. Ja bo e qatë, se këm di. Qerime. Po, në fotografin tjetër, kush është? Era i Strefe. Era i Strefe, po. A e din që ka amni në Era i Strefe? Edhe ke Qerime. Era i Strefe, ko. Era i Strefe. Era i Strefe. A, dhe në që ka emrin e vërtet? Jo. A, ka Era i Strefe a ju? Qashtu e ka menoj. A, ka Era i Strefe dje ba? Unë e kisha thom, po. Era i Strefe. Spun, spedi. A, se një Era, no? Era i Strefe. E kam të mësëm. A, së pëlqen Era ty? E mirë, bre? Jo, besu më pëlqen. Kjo atë pëlqen, man? Jo. Era i Strefe. Era i Strefe. Era i Strefe. O në shqiptare? Shqiptare, shqiptare. Era. Era, po. A e den Era i Strefe që shkoha emrin e vërtet? Era, që si dis. Era. Qerime. A e den? A e njene? Era i Strefe. Era i Strefe. A e den emrin e vërtet Era i Strefe? Era. Tek shojmë tash, po i pëm tek shyrim të shpëna respektojnë jashtë në për rrugë. O, pa tjetër. Apo na e lëshoj rrugën me kjene. Pa tjetër. Tek shyrim të rrënda, apo na e lëshojmë. Hajde. Hajde. Një kafe për shpiz po vjen bashkë me Visarin dhe zjatë fiksin ton të dashur, i cili shprej dhe nala bashkë me të vëllësu pacë. Interesant, të mdoke si për një me më shku me nalë dikën zjarën. Ashtë interesant kër ta lëshojnë rrugën dhe... Shumë me lëshojnë rrugën, shumë janë njerës në tërgjetë shumë. Se e din, që që shpë largohëm tjerët, është prova që po e bojmë në për Feron që njerëzit janë shumë të kuptushëm edhe lëshojnë rrugën. Edhe pse s'pi u kalëzojmë që s'kena rast në rrgjanë për një mesët shqyqër. Po, ta e din që kemi një rast urgent, të mami. Edhe janë njerëz në tërgjeshë që të qytetarë. Shumë je! Që kjo ke vinë unë, ha? Që kjo ke, për e larë. Kjo më për drita për së buksit. A, për të drita? Njerë aktivizohet kjo, pa... Për rotacion, a që qytetarë? Rotacion. Po. Që kjo ke... Drita për së buksit. Mirë, po pa u aktivizu kjo, kjo nuk banë, që nuk funksionar kjo. A, pa u aktivizu... Jo, do të më aktivizu. Aktivizu ta në bërgja. Njona pa tjetër nuk banë.